televizionin Klan takohemi këtu sonte te kampionët. Jemi në ditë europiane, kështu që ju e dini që e gjithë vëmendja jonë dhe dita jonë është e kushtuar vetëm për europianin. E sonte do të flasim për kampionët me kampionët e mi. Përshëndes shumë Peço, më mbrëmë mirë se erdhët. Vajna. Peço e bërë shumë veror sot. Faleminderit. Me këto lulet, me këtë gjën roz, me këtë ngjyrat pastel duke shumë bukur. Faleminderit. Sa modest që është Peço. Ndërsa me Bushin e kishim lënë përpara që të bëheshim njësoj meçi-meçi. Ha më Bush. Jo. Okej, okay, sepas kemi lënë. As për flokët se kishin lënë të gjithë njësoj. Gendi, mi broma Gendi. Mi broma Marina, i bërë shumë verore sot. Ti dhe Peço dhe Bush jeni shumë verore. Vetëm ti e prish, nuk e kuptoj pse. Jo, po nëse ke mundësi ta shijosh verën siç bëri Peço, bëhesh veror. Ne jemi akoma kemi ngel maj me. Po pse duke sikur sa herë thua këtë sikur më shkel mua kështu në plak. Pse? Edhe ndihem keq. Ja, nuk është e qëllimit. Kaçi mi mbroma kaçi. Jam për veror. Jam për vetë veror. Ditë relax. Kaçi si e kalove sot ditën? Ditë relaxi pa ndeshje, pa përplasje. Mbas dite, jo para dite. S'kemi sot, do parashikojmë për... Të thash, që është mërëm. Po. Më vjen keq që nesër nuk është e premte. E premte ora 18... Prit edhe një dit. Po, pra, po me zi po duroj. Të vje premtja ora 18. Pastaj ora 21, edhe të bëjmë emisionin. Do jetë dita më e bukur e kampionatit. Më të bukur, jam e bindur dhe unë. Duat përshëndes të tuarit e mi special, Ervin Saliani, më mbrëmë dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Ervin, më shuaj një kuriozitet. Në periudën që ishte kombëtarja në Europiana, më duk mua sikur edhe politika bëri pushim, apo... Po nuk është se u duk, po edhe kur bëndë të sikur punon të duke që ishte pushim. Jo me që e bëri pushim fare. Kjo fut edhe vetën, fut edhe vetën këtu, së pjesë e politikës tje. E kam thënë edhe po e ri për sëris, që mendoj që në rastet, është rasti veçantë dhe po diskutim krenari që kombëtarja Shqipëris luan dhe në Europian, asë në gjënë nuk umë Shqipëria nëse politika të rriqet 10 ditë, madhja i bën mirë që të rriqet edhe në qikë më shumë. Po, sidomos në këtë situatë ku kishte një atmosferë të jashtëzakonshme në mbështetjet të kombëtarës, pati dhe një, po themi, aktivitet më të ullët politike, dhe është besoj brënda kufive të normalshëm për të qenë kështu. Po të dojë ta kishe zjatur? Pa tjetër, ne u çmendëm kur u lemi. Jo se donim pushim, se iku kombëtarja. Sigurisht, dhe unë ta jem për. Se mund të thuash të dy, po nuk ishte pushim, se ishte intensitet tjetër, ishte intensitet emocional tjetër përfshirja në mbështetje të kombëtarës. Që njëta situatë ishte, si në punë ishim, dhe ashtu. Dhe një merit madhe për kombëtarën, e ka pa diskutime edhe zëvendës trajneri, Hamdi Sali, më mbrëmë mirë se erdhët. Sali, shkurt, çfar note? Si një super sulmues i kombëtarës sonë, qëfar note i dhe sulmit të kombëtarës në këte Europian? Ma e për një notë kështu si për fillim. Notën 8 ose 9 nga që thymë edhe rekordin me golin më të shpejt, edhe vazhdan e mbetet rekordi. Je dakord Bush? Për notën? 9, oke. Me notën 9 mendoj që është okej sulmi. Jo, unë mendoj që ti do i vendosja 10. Nuk është se sulmues, 10 e lartë. Kam 10, ku shënojnë sulmuesat. Po sulmuesat nuk kanë shënuar, kështu që mendoj që 9 është okay. Kam kënaqësinë që të prezantoj Orinda Huta, mi mbrëmë mirë se erdhët Orinda. Mi mbrëmë Marina, kënaqësi. Urime ka shkëlqyer në kampionat, pa diskutim është formati fantastik që ty të shkon shumë. Edhe dukesh e mrekullueshme fizikisht ato kupucët që të bëjnë mirë, ëh, gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit. Urime. Orin, si ka qenë atmosfera kampionatit në shtëpinë tuaj? Sepse unë të bëra që zjarrt në fakt, përveç pjesës kur luan te Shqipëria, që e shijuam natën e parë në fakt në ndeshjen me Italinë, e shijuam edhe me gocën aty au trëmb. Kur ne u lëritëm me të madhe. Edhe po përpoqem të shpjegojmë që ato tre, sigurisht tre ndeshjet e Shqipërisë shijuam në shtëpi, një veç e veç, dy bashk. Do tani të ishte çështë dhe orari. Do tani që në Shqipëri jam kështu që shikoj himnin e skuadrave dhe shkoj veri gocën në gjumë. Për shumë, nëse do ishim të ndeshja e fundit, pash himnin, komtare për kace, dhe pash golin e partë Turqisë, dhe pas e fjeta gjumë.
Dhe okay, u zgjidh kjo gjë. Por gjithsesi kam ndjekur nga pak. Edhe ju kam ndjekur her pas here kur jam zgjuar nga gjumi në orën 11 e ca. Po nëna ke para apo s'ke para? Prandaj të thash, pra 11 e ca. Minda, vë ti gocën apo të vë gocën? Prandaj po them pra që është ai momenti që ti një orë ple gjumë edhe dhe pastaj ndihesh shpresh. Amadea Goxhaj, ish pjesëmarrëse në Love Island, më mbrolla mirë se erdhët. Po shuaj një kuriozitet Amadea. Për cilën skuadër bën tifo tani në këtë European? Unë kam qenë me Anglinë, që dhe nga zgjidhja se kam bërë atje ku e kam bërë, por si e kam ndryshuar. Pse u prishën raportet dhe u prishën skuadra? Po me kë tani? Me Spanjën. A po anglisht prandaj s'po i het. Okej. Okay. Homogenti, diti nga këto thashë them ta po zënë asgjë. Unë se kam ndru. Me Gjermaninë që në 86. Nuk e ndroj gjatë botë. Mirë, ne e dim që ajo përballja që po fliste Kaçi është e para. Gjermani, Spanjë, orën 18 në televizionin Klan dhe ne kemi përgatitur pikërisht një kronik se si e shohin dy kampet njëra tjetrën. Le ta ndjekim. Peço, Gjermani, Spanjë duket një përplasje për te i futbolit, a? Përplasje kultura, tradita, historie. Patjetër që po, kanë histori shumë të gjatë në këmbët evropiane dhe botërore. Nuk është se gjermanët kanë histori të suksesshme kundra spanjollëve. E ta u tha dhe në kronikë që fitoria e fundit në një kompeticion evropian ka qenë në 88-ën. Ndeshjet në grupe që kanë qenë Gjermania dhe Spanja 1-0 mos gaboj. Kështu që në kohën e tiki-takës, në kohën kur Spanja fitoi kampionatin evropian, kampionatin botëror, Spanja i ka mund vazhdimisht Gjermaninë, qoftë në finale, qoftë në gjysmëfinale, qoftë në çeyrekfinale, kështu që në farë mënyrë është dhe matja e zezë e tyre pak a shumë Spanja. Është një ndeshje që shkon për te futbollit, nuk diskutohet fare sepse është një ndeshje që kuvendosen dhe hegemonitë e futbollit evropian, kush është në çfarë hierarkie. Për momentin janë të dyja pak a shumë të barabarta mbas këtij fillimi që kanë bërë. Por mendoj që ka për të qenë një ndeshje për te futbollit dhe mendoj që ka për të qenë ndeshje shumë e bukur për gjithë tifozët. Në 6 ndeshjet e fundit zyrtare, Bushi nuk ka fituar asnjëherë Gjermania. Kemi 36 vite pa fitore me Spanjën, thonë gjermanët. Jo, Gjermania kemi thënë që këto vitet e fundit nuk është në nivelin e saj më të mirë. Pra ka pas probleme, domethënë në rindërtimin e skuadrës, në tradicionin që ka pasur, nuk është se po gjen ata lojtarë të durë, sidomos nuk ka i mungojnë shumë numrat 9. Por për çfarë kanë dhënë këto dy ekipe këtë European, unë mendoj që këto dy ekipe doja t'i shifja në finale, pra do ishte një finale e bukur Spanja dhe Gjermania, sepse janë dy ekipe që kanë impresionuar në lojën e tyre që kanë bërë. Gjermania vjen e re në komplet, si në skuadrë, le të themi pak, se nuk është dhe aq e re, por në filozofinë e saj, me trajnerin Nagelsmann, një filozofi krejt ndryshe nga stili gjerman. Kemi mësuar Gjermaninë me krosa, të fuqishëm, me kokë. Tani vjen krejt ndryshe, pra futboll poshtë, le të themi tiki taka pak ose siç luan trajnerit De Zerbi, pra një filozofi komplet tjetër. Kurse Spanja, prapë Spanja vjen disi tjetër, mendoj unë që është më e fortë në mbrojtje, por më pëlqeu shumë Bala kur tha që nuk e di se çfarë do të ndodhë nëse ekipet e kapin kundra shumë Spanjës, sepse do ketë probleme. Një ekip që luan shumë ofensiv dhe ka një ekip tjetër që kundra shumë e përdor shumë mirë, atëherë të vënë vështirësi. Unë mendoj që Gjermania është e favorizuar për dy arsye. Është një sepse luan shpinë e saj, edhe dy sepse thash shumë mirë ai Lehmann trajneri i shportierit gjermanisë, që Spanja është shumë e re dhe ka lojtar shumë të mirë, nuk diskutohet që për vitet e ardhme Spanja mendojnë që do të marrë edhe botore dhe european, por për momentin janë lojtar shumë të mirë, luajnë shumë bukur, po eksperjenca ka shumë të bëjë për këtë lloj kompeticionesh. Saljani, vet Lehmann tha në një intervist, unë po të citoj fjalet e ti, që nuk kemi pse i trembemi një ekipi fëmijësh, kështu e cilëcoj ekipin e Spanjës. A mendojnë që këto dy skuadra i trembën realisht njëra tjetrës? Po nuk ka diskutim, këtu ju kishit në kronik një pjesë të lojtarëve që pothuajse në nënvlerësojnë Spanjën, por unë pash një analizë të Filip Lam, ish kapitenit Gjermanisë, që bënd analizë në ekipit vetë, që më duket më korrekte se sa këto butaforit që Spanja nuk prodhon dot rezultat me lojën e bukur që bën. Kështu që në këtë kontekst analiza e tim për mua ishte më korrekte. Ai thoshte që ekipi gjermanisë deri tani ka futur në mbrojtje, pra ka ceduar dhe i ka dhënë mundësinë ekipeve që ta kapin edhe në kundërshtulme, por edhe në lojë, nuk është se kanë qenë kompakt për të dalë shpesh me aksione në sulm.
dhe kam më sens mendoj unë që të merren me ekipin e vetë sa me kundërshtarin, se po the që kundërshtari është dobët, kundërshtari s'bën. Ndërkohë që Spanja deri në këto momente, po nuk se nuk është, po themi doj lagjesh edhe po intimidon me fjalë, edhe se po e prekim. Spanja në këndvështrimin tim ka bërë lojën më të mirë, po ashtu dhe Gjermania, pra si tifoz apo si sportdashës, duke parë ekipet, janë ekipet që kanë prodhuar deri më tani. Kjo e tregojnë edhe golat, edhe rezultatet, edhe loja që kanë prodhuar. Kështu që Europiani e ka dhe këtë, apo këto kompeticione e kanë edhe këtë bukuri, që ekipet më të forta mund të përplasen edhe në fazat të ndryshme. Pra t'jep mundësin që të emocionohesh në format të ndryshme, në mënyra të ndryshme, të kesh edhe këtë keqardhën që pse këta si janë finale, po këta mendonin për aty, t'japim edhe mend gjithë ne që si jemi profesionistë, se ka këtë, prandaj është edhe i bukur futbolli si sport, se ka të gjithë elementët. Kështu që unë mendoj që pavarësisht se po marr për pyetjen që thatë për Leman që e quan një ekip fëmijësh, ata janë fëmijë që të bëjnë golin literalisht në këtë rast. Ai Jamal i Barcelonës. Po, Jamal. Është i jashtëzakonshëm në top, por nuk ka rëndësish, nuk ka bërë gol, por i krijon hapësira dhe në mbajtjen e topit dhe në përpunimin e topit dhe kënaqësinë që t'jep si tifoz. Ka rëndësi se bëjnë, se kjo nuk është sha, edhe ne do knaqemi shumë me ata që bëjnë sha. Si tifoz, na pëlqejnë veprimet atyre. Janë të dy lojtarët edhe ai tjetri që është në krah, Willian, Atletico Bilbao, janë tani që flitet që ky mund të jetë mirë shtrenjt edhe se Neymari e kishte kërkuar apo po e testonte Parisi për ta blerë në shifrat e 250 milion euro. Po të ishin gjithë fëmijët kështu, shqyrë që janë kështu fëmijë, pra inshallah. Sa më shumë paqim. Sa më shumë paqim. Genti si tifoz i gjermanëve. Të gjithë tifozët, por edhe mediat gjermane i sugjerojnë ekipit të tyre që duhet të keni kujdes. A mendon ti kështu apo është një formë presioni? Që tregomi sinqert, as Spanjën, as Gjermaninë nuk e kemi parë në këtë European akoma me një përballje titanike. Pra, edhe Spanja dhe Gjermania nuk është se patën përballë, kishte vërtet Spanja Italinë, po si ishte Italia që njohim. O zotri, Spanja kishte Shqipërinë, më çfarë thotë? Dhe dakord, po unë nuk e quaj me Shqipërinë përballje titanike. Unë e quaj përballje me full kapacitet, me një ekip të madh. Dhe unë realisht akoma nuk e di Gjermaninë e këtij Europiani me të gjitha armët, pra me të gjithë kapacitetin e vet. Dhe e kam një pikpyetje shumë të madhe. Spanja ka dhënë shenja shumë të forta, ka një futboll të ri, unë i besoj shumë të rinjve. Unë e kam vetë për natyrë që i kam qef të rinë kuptimin edhe të punoj me ta dhe edhe mendoj që ata do kenë surpriza në këtë kampionat. Mendoj që do jenë shumë përkushtuar, se e kanë karrierën përpara, ato kanë shumë gjëra për të fituar në këtë kampionat. Kanë emrin, kanë statistika, kanë për të bërë gola, pra mendoj që do jetë definitivisht finalja e kampionatit evropian. Unë mendoj që ajo do jetë dita më e bukur, kam një bindje, vetëm nëse ndodh në një zhgënjim kështu në rezultat. Në cilin kampionat ndodhe ajo ka që ishte, e pritëm gjithë një para finale dhe ishte një ndeshje krejt e fashitur që përfundoi të nduket. Mua më pëlqen që këto ndeshje nuk janë finale. Finalet janë gjithmonë fryma e fundit e një akti sublim siç është marrja e kupës, kur është në këtë fazë, janë më të çliruara, luajnë me gjitha mundësit, edhe gjithmonë kanë treguar që këto ndeshje çelën në finale, qoftë në Kupën e Kampioneve, qoftë Kampionatin Evropian, qoftë Kampionatin Botëror. Këto ndeshje që janë në këtë fazë kanë bërë, për shembull, po them te Kupa e Kampioneve City me Realin. Me Realin. Ishte ndeshje të jashtëzakonshme. Finalja pastaj ishte tjetër gjë. Dua të them që më pëlqen. Unë kam atë pikpyetjen e madhe, shumë pikpyetje. Si del Spanja me shumë pikpyetje? Kam pikpyetje për a do ta mbajnë, kam thënë na tjetër psikologjikisht, ta dy fëmijë peshën e një përgjegjësie të madhe, një ndeshje të madhe. Tani Jamal vërtet është një lojtar i çliruar, i jashtëzakonshëm, me një të ardhmë përpara, nuk ka shënuar asnjë gol deri tani. Ndoshta i vjen dita, por unë jam për ecurinë normale të një procesi. Spanja është shumë e re, leta meritojnë dhe të rinjtë, por unë them se një ekip që ka lojtar të pjekur, janë më shumë favorit se sa një ekip që është i ri, ka forcën, ka energjinë, ka... Por, po them, normalisht, jam Gjermania, duke luajtur në fushën e vetë, ka një 0.5% më prioritet. Salihi,
Si e shek të përballje? Edhe duke u marrë edhe pak nga fjala e fundit e Kaçit, që ta të rinjt entuziazëm dhe këta lojtarët e vjetër të cilët janë më përgjegjës. Kush është, do ta fitojë këtë sfidë? Është e vërtet, sepse këtu ku jemi fillon e futet një fazë tjetër kompeticioni, ndryshojnë pak situatat me ndeshjet e grupit, presioni rritet, përgjegjësia është më e madhe, ajo risku, rreziku që do gabosh e të bën me njët edhe më tepër të secili për këtyre lojtarëve të rinj, sado që janë talentum, por besoj edhe unë jam që nuk do shohim asnjërin skuadër ato që kemi pa gjatë ndeshjeve të grupit. Nuk e di, të dyja janë të dy ekipet me sa kam pa edhe Gjermaninë këtë periudhë, janë ekipet që duan të dyja me lujt topin, duan me pas topin ato në çarkullim, edhe nuk asë njërë asë edhe së një gjova dhe komentin edhe për intervjisten e Balak, asë Gjermania nuk lunë do të në kundër sulm, kjo loj Gjermanijet, nuk rinë do të me prit edhe munis kundër sulm, do në topin edhe besoj se neshe do të vendosit shumë të të dyja këto, kushe ka qargullimin e topit, do lujnë me nervat e njëri tjetrit shumë. Peqo. Unë mendoj që, unë nuk jam dakord me teorinë e të patrit eksperiencë ose jo në futbol. Unë jam me teorinë që në futbol ekziston një futbollist që është i mirë, jo i mirë dhe i keq, dhe jo dikush që ka më shumë vite edhe më pak vite. Dhe ekipet e mëdha në përgjithësi, ku bën pjesë dhe Spanja, këto e kam pasur traditën e tyre të përhershme. Lojtarët e rinj që vijnë nga akademitë, lojtarë shumë të mirë, direkt në ekipin e parë 17 vjeç, 18 vjeç, kemi Pedrin, kemi Amalin, kemi lojtarë të tjerë tek ekipe të tjera, ke Barcelona ose ke në Spanjë përgjithësi, pashtu Turqia këtë vit ka 4-5 lojtarë në përbërjen e vet që janë 19-20 vjeçar, pra janë lojtarë të mirë, janë lojtarë që meritojnë, që dinë të luajnë futboll dhe që sillen një energji shumë pozitive në lojë në krahasim me një ekip që është më shumë eksperiencë, por që në lojën e vet korale ka shumë vështirësi dhe mangësi në dinamizëm dhe në shpejtësi. Mendoj që nga ana e futbollit, siç e përmendet edhe Bushi, këto janë dy ekipe që luajnë të dyja mirë futboll, si Bushi dhe Saliu po ashtu, janë dyja që luajnë futboll. Janë ekipe që, unë e kam thënë herë të tjera, që Gjermania është spanjollizuar shumë më tepër se ç'duhet. Që në kohën e Joachim Löw, që me trajnerin Hansi Flick, ata kanë qenë partizan të lojës së Guardiolës, së Barcelonës, famshme, ku Guardiola erdhi tek Bayern Munich, e gjithë Gjermania në një farë mënyrë, se unë jam pak më afrat, i kam ndjekur dhe më mirë, e gjithë Gjermania në një farë mënyrë donë ta kopjonte Guardiolën në lojën e vetë, dhe kjo sot një ndikim në ekipin kombëtar. Mos harojmë që Gjermania me lojë mënyrë loje fitoj dhe kampionatin botëror të 2014 në Brazil, pati një farë mënyrë pasaj një lojë stagnacioni, sepse tiki-taka pati një problem. Dhe si Nagelsmann dhe trajneri De La Fuente që është trajneri i Spanjës, e kanë modernizuar tiki-takën. Tiki-taka e Spanjës nuk është më tiki-takë me mbajtje topit dhe i sa të mërzitesh në maksimum, por është një tiki-takë që funksionale, që me vertikalizon shumë me Nico Williams dhe me Jamal në kraun tjetër, sa Gjermania është shumë më spanjolle se Spanja për mendimin tim. Luan me shumë pasat të shkurtra, ka shumë pak vertikalitet, nuk ka një sulmus të vërtet, ka Kai Havertz që është një gjysmë sulmusi, ndërkohë që Spanja nga ana e vet ka Alvaro Morata që është një sulmus tipik 9, që shënon shumë gola, që ditë luaj shumë në zonën e rrepsisë, ndërsa Gjermania kërkon me atë kualitetin e vet të shkojë të shënojë gol dhe që e ka pasur shumë të vështirë. Jam shumë kurioz të shoh si do të zgjidhin me Spanjën që i bën një pressing të lartë gjithë kundërshtarëve. Jam shumë kurioz të shoh se si do lëvizin Gündogan, Musiala dhe Virc apo Sané në krahun tjetër. Mendoj do luajë Virc sepse është më mbrojtës se Sané me një ekip si Spanja, por Chelsea ka përçën zotrimin mes fushës dhe pasaj se sa do ketë mundësi Gjermania të kthehet në tranzicionin pozitiv me fjalën e mbrojtjes sa më shpejt e mundur. Do të themi diçka të fundit fare më anë që të mlejosh. E vërtetë që nuk kanë pasur ndeshje të vërteta të dy ekipet. Gjermania pati një ndeshje të vërtetë me Zvicrën ku u vuz shumë në vështirësi, barazojnë në minutën e fundit me një sulmuesi fylkruk, me një sulmues klasik, ndërsa Spanja nga ana e vet ndeshjen e vet më të vështirë e pati me Kroacinë. Gjermania veç, ë? E gjatë, po. Po, jo, ka të bëj shumë, me Danimarkën ishte tjetër gjë. Po, Danimarka mendoj si një ekipe surprizi të këti Europiani, por me Gjermaninë pati atë fatin e keqë nuk shënoja të golin për 1 cm. Mendoj që ka përqëndeshja e parë e vërtetë të dyve dhe do të regoj se kush nga këto ekipe pashtaj. Të dojshojmë dhe vërteta. Si parë e vërtetë, shikë, Spanja ka luajtur me kampionën në fuqi, që ishte Italia, ka luajtur me vëndin e tretë
që ishte Kroacia. Po si ishte në formën më të mirë? Po ne nuk ishte, se ne gjykojmë që si ishte në formën e vetë më të mirë, se u eliminua, po ndërkohë me ne në formën mirë ishen. Pra ishin ishte kampioni i Evropës dhe numri 3. Pastaj kjo analiza që këta që janë të rinj, ata që janë të vjetër, kanë ata dhe me eksperiencë. Pra ata zvendësuesit kishte Ferran Torres dhe Rodrin, njëri luan me Cityn, tjetri luan me Barcelonën. Pra nuk është se kanë vetëm ta, se po e quaj me term kështu tani, dhe me detyrim dy kalamaja dhe po tretin Spanjë i kanë ekip të parë ajo. Ndërkohë që 67 vjet kanë ekip diskutim, avantazhin që luan në kampionati organizohet në Gjermani, ka temperamentin edhe pa diskutim traditën e tyre që luajnë, po para se sa të vinte në Europian, Gjermania ka qenë me 100 talla, humb miqësor aty, humb miqësor aty, po heqin sot këtë Nagelsmannin, po heqin nesër, hoqën trajnerin në mes të eliminatorëve. Spanja ka patur shumë skandale në derat. Skandale ka luajtur ajo deri tani, në futboll ndodhin të gjitha, por ne po themi deri tani. Me çfarë ka ndodhur dhe me lojtarët, po ti marrësh emër për emër, është Spanja mirë, po do t'i gëzojmë tifozët, fiton Gjermania se vjen jo vetëm të ndalen pak përrinda, tek fakti që Gjermania është vendi organizator. 36 vite më parë në 88-ën ishte vendi organizator Gjermania dhe fitoi. A mendojnë që fakti që është vendi organizator i ka gjithë tifozët e vet me Spanjën? A mendojnë që do ta ndihmoj apo do t'i ushtrojë më tepër presion? Nisem nga kjo fakt. Kur patëm zotin Duka në studio, a i tha që për lojtarët tanë ishte një formë presioni, trysnia ushtruar nga tifozët. Nga tifozët. Nuk besoj që është kjo, por gjithë se si mua duhet të them në fakt që Gjermania fiton në këtë rast, sepse në shpinë tonë bëhet tifë fort për Gjermaninë pas Shqipërinë. Kështu që gjithë se si në edhe në lojën që kam parë të Gjermanisë, sigurisht që nuk është në më të fortën e vetë, sepse unë në kam djekur në vazhdimësi, sepse familja jo në shikon. Gjithë se si mendoj që me kualitetet që ka, besoj edhe me qëndrushmërin, besoj që mund t'ja dali dhe t'fitoj në të njëtë në kohë, dhe besoj që do jetë në finale. I pas kemi tifos Gjerman, publikun. Marina, vetëm diçka për avantajin e Spanjës. Cili është? Avantajin e Spanjës është që edhe në momentin që nuk e zgjidhën në ndeshin, ka mes fushor që shënojnë gola. Rodri, Ruiz në kraun tjetër, pra din të shënojnë gola të zgjidhin ndeshin në momentet të vështira, si me Kroacin, si me Gjorgjin, kur ekipet mbyllen mbrapa, gjithë që nuk e kanë ekipet tja. Gjermania këtë probleme ka të madhë shumë. Kur Zvica ju mbyllen mbrapa Gjermanisë, se pati shumë të vështirë që të shënonte. Avantajë Gjermanisë është shtatëlartësia, i tha dhe Bushi pak më përpara. Po jo të qënë i të fëmi, shtatëlartësia, ki godi dhe standarde, ka për qënë një avantajë. Bushi, Rüdiger, Gündogan dhe Kroos luaj në Spajnë. A do jetë një anë në avantajë të Gjermanisë, do besojnë që ndikon këj fakt? Mendoj që ndikon, pa tjetër. Tani filozofit e njëra tjetër se cili treneri i di, se cili komtare, sepse tani anë teknologjike është rritur shumë lartë dhe ata të nëzirin ekipin e Spanjës këshu fije për pe, dhe më thënë gjitha problemet ku i ka, si i ka si Gjermania Spanjës, si Spanjën Gjermanias, dhe kjo ndeshë do të ndajtë në detaje shumë vogle në eksperiencë. Jam kundra sa që thot Peqo me të rinjët, jam për të rinjët, pa tjetër, por nuk mund të, më thëmë, presioni është të tha që saliu, më thëmë, neshet në grupe kalujnë pa shumë presioni, kipet e mëdhaja trafin kolaj, kur fillojnë këto teqet, rritet presioni, dhe aji është fmi, si do që tjetë truin e ka si një 16 vjeqar, nuk e ka si një 20 vjeqar, le të themi, po mund kemi dhe një 20 vjeqar frika cak, po mund kemi dhe 16 vjeqar më tri, më thëmë, varet nga se si e me ndona i sportin, po unë me ndoj që eksperienca ndikon të këta tri, sepse kemi Barcelonin që ka shumë tri në ekipin e saj, dhe po e shofim këto vite që është shumë pik larg realit, kupton, dhe po e thot dhe Xavi, në më thënë që problemi madhë është eksperiencë që këta të rinë duhet rritën, pa dhe që do vinë shumë të fort. Unë mendoj që Gjermania do të zgjidhë këtë ndeshje me eksperiencën që ka brënda saj, me trenerin e kanë shumë të mirë, mendoj që e ka trener, është mëj mirë se sa treneri spanyol, me këto që thatë ju që këta tre lojtarë që dy në Spanjë, okej, është një favor sepse njofin mentalitetin e këshu, por nuk është se ndikon shumë, por gjithës e si unë jam për Gjermani në këtë ndeshe, me gjithës e do i doja të dyja në një finale, por... është një finale parakoshme, duket me gjitha të, unë them që edhe qoftë dhe nga parashikimet që nga bërë edhe në web nga të gjithë, një gjë është dhe sigur që ne jemi kundra asaj që thotë webi, sepse webi deri tani nxjerr Spanjën fitusë. Edhe statistikat faktikisht favorit nxjerrin Spanjën. Salihi, mbrojtja më e mirë me sulmin më të mirë. Spanja ka pasur vetëm një gol. Gjermania ka shënuar 10. Këtë dishte më thënë edhe pak më përpara që Spanja është pak më solide, është më e qartë në çdo sektor. Edhe në fazën mbrojtjes, edhe në mesfushë, në fazën e sulmit janë më të qartë, e dinë shumë mirë se çfarë duan me bëu, dinë shumë mirë se si dojnë me umbrojt, se si dojnë me sulmu,
paktën deri tash, se tash prap ndryshojnë neshit me neshit, kurse Gjermania duke pallë neshin e fundit me Danimarkën, pavarësisht se fitoi neshin, ishte shumë e rrëmujshme gjanat e zgjidhjet situatave të momentit, shumë raste për Danimarkën që mund të shënoshin edhe gola, shumë episode të ndryshme që them unë them nuk janë një rrjedh normale e një ekipit që është solid që do më shku deri në fund. Kështu që prandaj pa u hy këtyre detajeve se gjitha çndrojnë, analiza e gjithë secilit është e saktë, edhe eksperjenca dhe talenti, gjitha gjanat, por ndryshon shumë te mënyra se si njëri ekip mbrohet edhe njëri ekip sulmon. Deri tash Spanja më duket shumë më qartë në të dyja fazat. Kaçi, duke u kthyer tek e njëjta situatë, se po thoja sulmi më i mirë me mbrojtjen më të mirë, por nëse i shohim statistikat, 9 gola ka shënuar Spanja dhe 2 ka pasuar Gjermania, janë shumë të ngjashme, 10-1, 9-2. Në gjithë këtë gjë, do doja vetëm kam një dëshirë, mos shkoj ndeshja me penalti. E ke kanë hallin ton apo? Jo. Ajo është mrekulli. Jo, dua që prap mrekulli. Ta meritoj me gola dhe me episode ndoshta. Kush? Brenda 120 minutave. Cila skuadër ta meritoj? Shiko, un jam subjektiv sepse Matja Zez për Italin është Spanja. Ke orindon këtu, ke Genti, nuk ti kujdes çfarë thua. Matja Zez për Italin është Spanja, kurse me Gjermaninë kemi pasur marrëdhënie të mira. Kështu që më mirë fitoj Gjermania, them unë, në dëshirën, në subkonsciencën time, se dhe Spanja. Por jam tifoz i një ndeshje të bukur. Ndeshje të bukur. Që të përfundoj për në tine, nuk më pëlqen ajo ruleta ruse. Në një ndeshje të tillë, është shumë dramatike. E vërtet. Kam provuar shumë drama penaltish në jetën time, mos e kujtoj të gjitha, kështu që nuk do doja. Doja të mbyllej brenda 190 ose 120 minutave në favor të njërës apo tjetërës. Ne jemi në fund të kësaj pjese, Amadea dua një rezultat në kokë të kësaj ndeshje. Si e mendon se do dalë? Unë me Spanjën jam... Së është pati fillestarit, nuk i dihet, mund të dëgjojmë fjallën, dhe një parashikim. 1-0, 2-0. 2-0. Për Spanjën? Për Spanjën. Unë nuk e kuptoj se... Unë gjithë familjen time e kam me Gjermaninë, po nuk e kuptoj pëse e kam këtë tërheqe ka shtë madhe ndaj Spanjës. Kanë do një qunë simpatik aty, moj? Qunat nuk i di, por kam thjesht tërheqe sepse janë lojtarë me shumë eksperiencë, janë të fortë në fush. Kjo më pëlqen. Në regull, shkrim në reklama. Rikthehemi në skenën e kampionëve, tashmë për të vijuar me një tjetër finale të parakohshme, kemi thënë shpeshherë, Francë-Portugali, një ndeshje që luhet mes detajesh. E ndjekim. Peqo, dua të ndalem tek Diogo Costa. Në fazën e grupeve, në 7 goditjen e parë, 3 ka pasuar, dhe pikërisht në momentin vendimtar, u kthye decisiv. Si shpjegohet që ka disa lojtarë që zgjohen atëherë kur si pret? Dhe atëherë kur duhet, o? Kjo ka zero shpjegim, Arina, me thënë drejtën, sepse janë rrethanat e lojës, janë situatat, edhe ato gjuajtjet që ka pasur në grupe, kanë qenë të një farë mënyre, nuk mund t'i përballon të gjitha, dhe pasaj ke penaltit është dhe besimi, kur prej penaltin e parë, kur shikojnë që lojtarët e tu shënojnë, ke penaltit luan një rol shumë të madhë pastaj, se si shkon situata, besimi. Lojtarët e tu shënojnë, kundështari humb një, lojtarët e tu shënojnë përsëri, kundështari humb të dytën, dhe pasaj e bëhet një farë mënyre si një seri normale. Por shpjegim nuk ka, sepse është e vështirshëm. Në këto fazë të kampionatit, Bushi, sa i rëndësishëm është portieri? Portieri është bërë më i rëndësishëm nga gjitha në futboll. Mendojnë, shumë i rëndësishëm, jarë zakonisht rëndësishëm. Ata që janë trenerëve, ata që e kuptojnë futbollin, ata që shohin me detaje, është determinant portieri. Determinant sepse, jo vetëm për të pritur, po edhe për të luajtur. Nuk e di, një portieri mirë të zgjidh shumë halle, i themi ne, shumë halle. Dhe më thënë, jo pak më parë edhe turneon që kishim tani me këto, unë 19-at, një portier i mirë të mbaron punë, domethënë të jep një top gjatë mirë, ta luan një pas të shkurtër mirë, kurse një portier që luan keq me këmbë, është ekipi është gjysmë me një portier që nuk luan mirë me këmbë, varet nga strategjia e trajnerit. Unë mendoj trajneri ai portieri portugalis, ai ishte fantastik, ai më kujtoi atë portierin e Argentinës kur doli tek për tek ai francezin me bë gol, nuk e boni që ishte 100%, mase ai pëlqej edhe penaltitë. Ishte e njëjta gjë edhe ky i portugalis. Kështu që pastaj portieri duhet të kapë gjërat e thjeshta, të luajë mirë me këmbë, pastaj nëse
hyn topin tre këndsh, nuk e çai bën. Pra, gjë nuk duhet gabojnë gjërat elementare dhe duhet më mirë me këmbë. Tjet, pra tjet në sinkron me ekipin, një trajner, një portier i mirë. Kaçi, duket sikur Diogo Costa. Diferencat në portier nuk janë të mëdha midis Francës edhe Portugalisë. Është një menja i konfirmuar që është nga portierët më të mirë në botë. Dhe ky që po del, por natyrisht ka pësuar më shumë gola se sa si portier dhe si ekip më shumë se sa Franca. Pyetja ishte që Diogo Costa e ka thyer këtë ligjin e futbollit, që nëse nuk shënon do e pososh. Dhe ai e ktheu totalisht. Ai ishte një ligj i pashkruar, por që mirë, pa ekziston. Po ekziston, po jo gjithmonë. Në ndeshjen e të premtes në mbrëmje, jo në orën 18, është një ndeshje tjetër. Portugalia në ndeshjen në grup ishte destinuar para emrin që ka përballë kundërshtarit, që kishte qetë sulmonte. Me lojën që ka, kurse me Francën nuk është destinuar që të sulmoj. Ndoshta do të zgjedh kundër sulmin. Ka sulmues shumë të shpejt, edhe kundër sulmues shumë të shpejt. Kështu që asnjëherë një ndeshje nuk i ngjet një ndeshje tjetër, një kundërshtar me një kundërshtar tjetër. Edhe Franca tregoi me në ndeshjen e kaluar që është një skuadër që dita me Belgjikën dita ruaj veten, mos hyn në aventurë. Unë do të them se do të jetë një ndeshje e ekuilibruar ku diferencat do të jenë të vogla. Tani, Ronaldo nuk e di. Është pak sentimentale kjo pjesa Ronaldos, pastaj se jo, jo, ka qenë se mund të jetë edhe ndeshja e tij e fundit për Europian, kështu që mund të jetë sentimentale në të njëjtën kohë. Shikoj, unë jam që ai ekziston, është një lojtar, ndoshta jo në formën më të mirë aktuale, por që në një moment caktuar bëhet determinant edhe... Pra, ideja që ajo do të jetë ndeshja e fundit logjikisht e Ronaldos në një Europian, dhe më të në një kampionat ka botërorë, ka botërorë. Për sa kohë ndoshta mund të jetë emocionale dhe të gjithë ndoshta luftojnë për të marrë edhe një finale. Ai ndeshjen e parë dhe të fundit e ka pas një soi në kuptimin e egoizmit të tij, e mënyrës se si luan, ai luan. Patjetër për egoizmin është i njohur. Nuk e mendoj e fundit edhe pita e fundit e jetës. Jo deri në këtë pikë. Unë mendoj që për gjithë këto lojtarë që ne kemi përmendur sot, kjo është një ndeshje shumë e rëndësishme, si për Mbappé, si për Ronaldon, se deri tani nuk kanë shënuar në mënyrë të mirë field, pra, kanë marrë nga një gol vetëm penalti. Dhe unë mendoj që nuk po e them provim, se është fjalë shumë e madhe, po kjo është një rast që ata të tregojnë realisht diçka, të paktën për këtë Europian. Edhe mendoj që do jetë, është ajo që tha Kaçi, do jetë një ndeshje, unë mendoj që pjesa e parë do të jetë studiuar me shumë kujdes. Dhe mendoj që rezultati decisiv, mendimi im, do vinë pjesë të dytë. Pra, do ta studioj njëri tjetrin me shumë kujdes, sepse janë ekipe që nuk është se kanë bërë ndonjë shpërthim të jashtëzakonshëm, pra, në ndeshje që kanë pasur. Edhe do jetë, unë them që pjesa e parë do jetë shumë më e vakët, shumë në studim të studiuar për njëra tjetrën. Saliani, Salihi, çfarë po ndodh me sulmin portugez, prej dy ndeshjesh nuk përshënojnë asë një gol. Si e shpjegon? Është vështirë, duket edhe nga pamjet, nga rastet që ato kryojnë, se gjdo rast që kryojnë presionit e këto rritet, edhe ato e din se njësoj si ne këtu gjdo studio në bo, gjdo loj tifozit komenton situatën e tyre edhe këtë thash, presionit rritet edhe për to më shumë, por du të them njësoj si për Mbappé dhe për Ronaldo, janë bë këtë që janë prej këtyre episodeve, prej këtyre situatave, sepse kanë dalë gjithmonë, kanë arrit me zilë këto lloj situatë, këto lloj ndeshjes, edhe prandaj njëri është Mbappé dhe tjetëri është Ronaldo, kështu që mund të ndodhë gjithçka ditën e premte. Bushi, Gonzalo Ramos nuk po luan, pse s'po luan, vetëm prej formës së dobët tek Paris Saint-Germaini? Jo, ata ka një sistem, dhe më thënë, a i duhet dali Ronaldo që të luaj. Ose Ronaldo do vej në të majtë. Ronaldo nuk e bëndot në të majtë. Rolin e ti. Se bëndot më. Ronaldo nuk e bëndot në të majtë. Bëndot më të rolin të majtë, 20 vjeqë. Sepse e ka provua Ronaldo të majtë dhe se ka bërdot. Po unë nuk kuptoj diçka ke trajneri Portugalisë, sepse e thadhe është dhe dje, pak në shumë në momentin që ka ardhë kjo, mendoj që Ronaldo duhet të luaj, dhe më thënë nuk ndrohet, fare. Sepse një 20 vjeqar të luaj 120 minuta, është absurde. Dhe me ritmin që ka Ronaldo. Pra, Ronaldo, kur merë topin, mëndja ja bën atë veprimi që do se e shofim, që do të hiki, po këmët nuk i hecin. Pra, i vrapon thjesht, vrapon lirëshëm si një njëri normal.
Edhe mendoj që kjo është arsyeja që pse nuk luan Ramos. Bile un e pëlqej atë sepse atëherë kur është futur në European sa ku të bëri 3 gola i djalë i ri me energji. Tash është trajner. Ndronë, po ta kishtë dhonë këtë intervjis kur ishte lojtar, besojnë që të bote... Asë në ishte në ashtofë, edhe 420 minutë që i bote. Tani, kjo është pra eksperienca që thamë Peqo Lamali. Kjo është eksperienca që thamë. Si e bëmë në praktika të shpartemi. Lamali që shpet. Përse s'po dali në skenë yjet portugez? Leao, Fernandes, Jota. Po... Këta janë, ata që duhet nëmërë Ronaldo. Kanë, është të dyja ekipit kanë një bërësirësinë në fazën sërmëse. Portugalia është nëjë 3 gola ndaj Turqisë, kjo është e vërtet. Portugalia ka një problem të madhë që nuk ka shumë lojtarë vertikalë përveç se Leaos në kraunë e malë. Lojtarët e tjerë janë lojtarë që Bernardo Silva është lojtarë që do topi në këmbë, që futë gjithkosë nga brënda, po ashtu dhe Bruno Fernandes, lojtarë shumë të mirë, por... Por, kur më ngonë, Leao, për shumë, një si pjesë shkëputur e ekipit. Nuk është se, për mua nuk më nga ngrohë shumë personalisht. Këtu që Portugalia ka nevoj gjithë kohës, se përbavë me Francën ka përgjën interesantë, shumë se Portugalia dhe trajneri vete ka thënë që kanë gjithë kohës nevoj të jenë 7-8 lojtarë të këzona repësisë të kundërshtarit. Me fjalë, qarkullojnë topin, të gjenë mundësim për të bërë inkursione me sfushorët, dhe kjo ka për dhënë një përparasi shumë të madhe ekipit francez që është shumë i fortë në kundërshtun. Qofse luan Mbappé, qofse luan Dembélé në krahun që nuk e dim do luaj apo jo, me Griezmann që lojtar shumë i sakt që po ashtu kanë pasur problemet e tyre, në Francë kanë diskusion të madh shumë pse s'po zgjidhin ta lojtar, pse Griezmann është në të formë, pse duhet të luaj Griezmann në të formë. Deschamps i kthye asaj strategjisë vjetër të futboll të European 2018 ku luan me një 4-3-1-2 me Griezmann mbas sulmuese, pak më nga e djatha, pra po mundohet të gjejë një formulë dhe ai. Por atëherë ishte dhe Giroud, a? Po Giroud nuk po luan dhe ai dhe futi Kolo Muani që shnoi në normalisht do të futej Giroud me eksperiencën e vet dhe me ato që ka bërë, po ai do të bëjë zgjedhje tjetër, zgjedhje fituese. Pra ka për të qenë një ndeshje që Portugalia mendoi un do ketë nevojë të luajë me topin, do mundohet të bëjë atë lojën e vet me shumë pasime dhe nga krau tjetër Franca do kundërshtojë fuqishëm shumë dhe Portugalia duhet bëjë shumë kujdes, mendimi im personal, tek kundërshtimet e Francës, sepse ato janë lojtarë që ole shumë hapësira, janë... ...aventurës që ta lëjë Francën në kundërshtim. Prandaj është ndeshje tjetër. Por, pikërisht, por Portugalia në DNA e vetë ka që nuk është ekip që të rinë mbrapa dhe të pretë të 30 metra. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Me Francë... Trajneri dhe gjithë thonë që Portugalia ka nevoj tjetë ke zona e kundërshtarë me të pak të në 7 dhe 8 lojtarë. Me Francën nuk do t'jam bajt, nuk do t'jam bajt. Nuk do t'jam bajt, nuk do t'jam bajt, nuk do t'jam bajt. Ja, të dëgjojmë, falë. Po, Saljani. Tani u zbulua si taktikë, se ja thamë ne. Qfarë? Që e kuptoj Portugalia që t'ku duhet t'i këtë kujdeset. Po, qfarë? E them për shakam. Ditë relaxi, për batut, pra ndaj. Pra ndaj e thash për relax, pra me shten që... Se unë dëgjoj pak me vështërsi. Tani u zbulua taktika e tyre. Pa diskutim që... që ndronë në gjithë analiza që bëri Peqo, po ti marrë është, se nuk është shkencë kjo, se ndryshe ishte mbyllë. Jo, absolutisht. Pra ndaj bëjë... Mendoj se do të shohim ndeshje të bukur apo monotone? Mendoj që do shohim ndeshje të bukur, ekipi Francës, po ti marrë është emër për emër, ka ekipin më të mirë, në përvërshisë e mi shtrendi është ekipi Angles, po më të mirë në këndë vështrimin time ka Franca. Problemi tyre ka qenë kohezioni grupit, apo përplasjet, apo, po themi, menaxhimi i egove personale, po ka lojtarët më të mirë në botë për momentin, dhe fakti që motivimi tani është më i madh, vetëmi trofej që ju mungon, është europiane, se kanë fituar janë me eksperiencë madhe, pa përshisë se në moshtë të Mbappé ja kanë fituar botërorët, është ekip që i ka kaluar dhe gjithë, po themi, sfidat e veta, besoj që do t'i, dhe nga nga tjetër, edhe kjo, Ronaldo është ndër lojtarët më të mirë në botë, dikush shumë mund më ndojnë që është më i mirë, shumë tjerë më tonë që është i dyti më i mirë, por nuk e më honë do të njëri këta, po ndërko, të fundi i eksperiencës të ti në futbol, një ekip që duket Portugalia, arriti fitoj njërë Europianin edhe me tre barazime në grupë në të kaluarën, po dheri tani nuk është se ka ndezur apo të regoj që ka një ekip me Slovakin, që është një ekip me një popullësi, një vëndi me një popullësi të vogël, pjo me një tradit madhe për të kaluar, me Slovenin, në falë, 2.ca milion, shkoj në këto situatë me penalti, fati që se është edhe fat të këpenaltit. Pra ndaj quen, po themi, rëndomë edhe si ruleta rusa.
Fiks. Pra i nështrohesh fatit. Besoj që do tjetë një ndeshje ndryshe nga sa kemi parë, ose këshu shpresoj të pak, që të ketë gollat, të tre sulmusit e Francës, që është Turam i Interit, që Griezmanni dhe Mbappeja, besoj që do tjenë në ditë që do duan të tregojnë veten, këshu që... Bushi, çfarë presim që do të ndryshoj Deschamps? Po, pikërisht të do thoja, Dani, Deschamps, unë jam i sigurt në atë që, okej, okay, sigurt s'mund t'jema si herë, po pothuaj si i sigurt që Franca do t'a presi Portugalin, po. Jo Portugalia, Francën, për vetë lojtarët që kanë ata. Mos harojmë që Deschamps ka marrë botrorin duke pritur 4-5-1, botrorin peqo para 8-9 viteve. 18-ën, po në Rusi. 2018-ën duke pritur 4-5-1 një mbrojtje, do më thënë, blok në blok të ullëm. Është forca e tyre. Është forca e tyre, këtë do thoja, pikërisht këtë do thoja, që forcën Spanjë, Franca e ka tek marja topit dhe ke shpërthimi lojtarëve se kanë, ata duan fush, duan metra, Turan, Mbappé, Dembélé, nuk duan ata tiki-takat e Portugalisë. Topin do ja lënë Portugalisë, do mbrojnë mirë dhe do rinisen. Urdhë? E penalizon mungesa e Rabiot apo jo? Jo, absolut, absolutisht jo. Nuk mendoj. Ka Kamavingën, Kamavingën Fofana, lojtar. Ka probleme, ka probleme sikur kemi lexuar. Kush ka probleme? Me Kamavingën, po. Po futet Kamavingën tjetër, ka i tjetër. Është Fofana, është lojtar, 30 lojtar, 30 lojtar. Fofana, lojtar që bën shumë volum, që është lojtar që ndoshta ynë ka filozofia e Deschamps për të mbrojtur, ke tresha e mesfushë, një lojtar bën një volum të jashtëzakonshëm, unë e njoh shumë nga Monaco, është lojtar i jashtëzakonshëm, që ai luan diku në Premier League. Më fal, po të dilte Kunde, e prisje që do dilte lojtari më i mirë i ndeshjes edhe të luaj kaq mirë. Okej, Kunde ka pas disa probleme tek Barcelona këtë vit. Por, nga ajo që kam parë, atë favorizoj shumë dhe pozicioni Griezmann që lunte si sulmusi treshur më tepër në kraun e djathtë, duke lënë më tepër Kunde, më tepër hapësirë në kraun e djathtë. Dhe kjo është dhe merita, ndoshta dhe pozicionimit të Griezmann që Kunde bëri një ndeshje të tillë që doli me shumë krosime, bëri shumë volum loje, në mbrojtje po e po, por në sidomos në anë sulmuse bëri shumë dhe ajo i doli dhe lojtari ndeshjes, ndeshje mos ka po. Po tek Portugalia presim ndryshime apo jo? Nuk mendoj sepse ata e kanë një grup të mirë, kupton? Por mund të them Leao më bëri pak çudi në momentin që trajneri ndroi Leaun, në ato minuta futi atë Conceição që për mendimin tim nuk e përballon dot atë lloj niveli kaq të lartë si kanë ata. Ramos prisja? Jo, Ramosi nuk është një glesum muskrau, po Leao ishte okej, okay, pse është i vetmi lojtar që për momentin ta merr topin ke 16 vetë dhe ta çon ke 16 çe kundërshtarit. Këto lojtarë ti mund t'i lësh dhe në erën gjumë, 10 minuta, 12, nuk ka asnjë problemi, po këta të ringjallen dhe bëjnë diferencën. Sot në futboll e bën diferencën ai që triblon, ai që të shtyn përpara. Nuk e bëjnë diferencën këta që pasojnë këtu. Duhet edhe këta. Po diferenca është Leao dhe në momentin që e ndroi edhe ai Leao nuk ndje mirë. Në këtë lloj nivelesh nuk besoj se mund të ketë ndryshime. Në një ndeshje kaq të rëndësishme kur paga shumë titullar po apo jo? Besoj se po. Pavarësisht se nuk kam më të mirë, po janë ndeshje që nuk mund të bësh ndryshime të mëdha në strukturë. E pam tek Italia e që bëri që Spalletti dhe i detyruar pak bëri gati 6 ndryshime, është e pamundur. Si mund të lidhen ta lojtar me një javë ose me dy javë stërvitje? Të mendosh që lojtarët kanë kur me njëri tjetrin do bëhen, do kohezionojnë aq mirë sa që performojnë në mënyrë shkëlqyer. Është e pamundur, kështu që në këto nivelesh ndryshimet janë minimale nga fillimi. Pastaj, fillimi është thjesht taktika e fillimit. Pastaj se çfarë ndodh gjatë lojës kanë shumë dinamizëm, aty pastaj studiojnë gjërat, bëjnë ndryshime për në me kundërshtarin, në bazë të kundërshtarit, në bazë sistemit të lojës, në bazë të ndeshjes, kështu që pastaj ka korrigjime gjatë lojës, por mendoj do fillojnë po kështu siç kanë filluar. Sali, për Pepen, çfarë mendon? Duhet luaj ai në formën që është me Francën? Them drejtën, përveç episodit të Slovenisë. Po thua që doli lojtari bosh me portierin? Po. No, them që përveç episodit që humi golin që doli lojtari aty, ishte knatësi me e pa një lojtar tillë në atë mosh, lu një kundër një, delës, ndihmon fazën sulmuse, kthehet, edhe në Champions League, neshet e Champions League si kaloj gjithat plota me një nivel shumë të lartë, është e kotë me diskutu moshen ose diska, pastaj në ndalemi të episodet, ajo mund të kishtë ndollë një 20 vjeçari ose më kështë ndolli ajo që ndolli, por unë me thënë drejten jam knash duke e pa duke lujtë edhe them bravo. Amadea, më thuaj pak për këtë ndeshjen. Kush ta tërheq vëmendjen? Vetëm një emër kam përshtypjen, Ronaldo. Vetëm Cristiano. Vazhdon lojtari më i mirë. Kaloi vitet ai vazhdon
tjetë në Superformë? Në Superformë është, po edhe mosha bën të vetën, nuk po them se ai 60 do jetë në të njëjtën situatë, por edhe tani është në gjendje të shkëlqyer. Nga ky kampionat, cili është lojtari yt i preferuar? Ma zgjidhni, edhe nga kombëtarja. Pak në siklet, unë e kam pasur një konflikt interesi, ku është diçka që i përket të shkuarës. Ke pasur lidhje me ndonjë nga çunat e kombëtarës? Është diçka që i përket të shkuarës. Ju lutem zbulojeni. Genti, çka ke më genti? Nuk e kuptoj pse po habiteni. Është i vaj simpatike dhe normalisht mund të lidhet me një djalë. Po lajmi kalon gjithmonë nga unë, nuk e di pse si kisha marrë vesh këtë gjë. Po tani ku pëlqen tani? Mishi po ma kërkon, po ta them një emër. Broja është simpatike dhe Aslani. Aslani, tek simpatikët. Pastaj ti e di se unë kam preferencën për Babyface. Po. Këndi pëse se rakon parë më këndi? Jo, po të gjoja me shumë kërshëri. Po të me këke pasti. Jo, unë asë një. Nuk kam asë një akoma një preferuar. Akoma. Kalujem të komtarja pak. Të kemi Salihin, nuk mund kaluj Salihin ka shlet. Ky goli me Rafi Shat është, nuk e di. Është qërshia mbitort, është etiketa jote. Fantastika. Së po bëhen më, vetëm ai Bellingham e bërë një, po si ishte kurseci se e ky. Ula, vashe. Sali, unë do të bëj një pyetësor shkurtër. Dua përgjigje për se cilën pyetje. Nuk ka, në mes nuk ka. Zënela i të lutëm sigurohu, që ti marrë përgjigjen. Kanë kaluar disa ditë nga eliminimi i kombëtarës, besoj që jemi i ftohtë në analizë. Me çfarë shije u larguam nga Gjermania? Në cilën ndeshje gabuam më shumë? Nga Gjermania, me të drejtën, me gjithë knatësinë dhe gjithçka që përjetuam, u larguam me keqardhje. U larguam me keqardhje sepse ishim deri në ndeshjen e fundit në lojë, ishim duke luftu. Me gabuam? Me gabum, nuk mund të them gabum, por mund të marrë neshin e parë, për se s'du me të prisha të kuicin të atë, për me thënë. Po mund të them neshin e parë me Italinë, nuk mund të quaj më shumë gabim, mund të them që ne në atë neshje akoma nuk e dishim forcën tonë vërtet, edhe forcën reale të kundërshtarit Italis. Në qëse ne do kishim lujt neshin e tret me Italin, në basë do ishim përbal një mënyrë më nëryshe. Sepse... Do ishim fitur me frikë. Po, pra ne ishte diska, sa ishte fillimi, gjithka ndodhe shumë shpeta dhe tash. Edhe forcën tonë, edhe forcën kundërshtarit, akoma nuk e dishim të manë se sa është forcë reale. Duka tha se u gjendëm të papërgatitur pas i shënuam golin da Italis. Nuk e kishit menduar që do shënonit aq shpejt? Nuk e kishit menduar. Ose të pakën që do shënonit të parët? S'kishit planifikuar as një loj skeme? Jo, çdo trajner, çdo njeri i sportit e krijon atë ndeshjen, edhe një lojtar vet, ne gjithë që kemi luajt, edhe një natë para shkon me fjetë edhe tjede, e krijon atë ndeshjen në tatën kokë, se si mund shkoj, edhe kështu është edhe puna trajnerit. Nuk mundet me përgatit një ndeshjen kokë, një situatë. Kishpresoshim që të shënoshim partë, nolli shumë shpejt, por nuk mund të them që ishte vetëm goli që e shikoj enda i ngurtësoj lojtarët, ose mund të them edhe po të ishim 0-0, prapë ato minutat e para do ishin vështira dhe një nga pikat që kemi kërku ose jemi mundu me fokusu gjithë kohës kanë qenë 15 minutat e para, sepse edhe neshja 2016 me Shqiprin Bushi ka qenë pjesë e stafit, 15 minutat e para me Zvicrën janë shumë paka shumë në gjashme lojtar që bëjnë gabime ose edhe në vendosje dhe gabime teknike që nuk i bëjnë asë i herë, dhe më thënë, edhe këtë kishim kërkoshim të kaloshim. Pastaj ndodhi edhe golin ato minuta, atmosfera, stadiumi, gjithë ka ndodhi shumë. I trullosi qunat, pse kombëtarja shqiptare nuk e kreu kurzë vëndësimin e 5 në 3 ndeshjet e Europianit? Nuk ju bindit lojtarët e stolit? Jo, më thënë drejten, lojtarët e stolit për çdo ndeshje kanë qenë shumë vendimtarë, kanë qenë determinantë, por
Në momentin, për shembull, pjesën e dytë, unë me sa kujtoj gjitha të treja ndeshjet në pjesën e dytë kanë pas më rritje, më stabilizu loja më shumë. Edhe trajneri më tepër është mundu me rujt ekuilibrat, edhe me i bën ndrimet të sakta sesa me i bën për numër. Në ndeshjen me Spanjën, për mendimin tënd, tani ka kaluar gjithçka. Mendoj që duhet ta niste broja apo manaj? Jepe tani, ka kaluar, nuk ndikon asgjë. S'dume të aprisha të kuizin edhe po, përgjigje për gjitha, por unë prapë them, në qëse neshja me Spanjën do ishte neshja pare grupit, them broja, por duke pa paraqitjen që bëni manaj me Kroacinë, që për mu bëni një neshje shumë mirë, fitoj shumë duele i vetëm, mrojti topin, besoj se u avantazhu për neshje me Spanjën. Nëse do të riktheshit pas në kohë dhe do mund të arribënit edhe njërë listën e Europianit, cilin prej lojtarve të përjashtuar do të amernit, dua një emër? Nëse do të bëje ti, a? Të bëj një korrigjim, nuk ka asnjë lojtar të përjashtuar. Okej, lojtarët që nuk janë grumbulluar, ato lojtarët që mbeten jashtë listë që unë shpresosha deri në fund që në pak të njërit të vite, por unë, a mund të them të tre? Jo, një. Okej, ose e di si e bëj, hiq tre dhe më fut tre, si të duash. Okej, mund të them, zdu me e meritojnë, të tre meritojnë që janë pjesë e grupit, por do të them Cigaleshin, me që ka kontribu më shumë, edhe ato të dy tjertë jam shumë i bindur që do kenë mundësi prap me luftu edhe me qenë pjesë e Europianit. Çfarë komunikimi ka Silvinho me stafin gjatë ndeshjeve? A i merë parasysh këshillat që ju jepni, apo jo? Silvinho është një trajner që punon shumë me grupin, një gjon edhe merë parasysh këshillat se cilit prej pjestarve të grupit, nuk donë që në dhomë ose në tavolin tjetë asë njëri që nuk ka një ide. Po plasur gjatë ndeshjes, a? Gjatë ndeshjes pasaj i merë parasysh, por janë edhe momente shumë shpejta, instikti i trajnerit aty, pastaj edhe ne vetë nuk dumë me hyta, më mirë ja lajmë ati. Saliani, Orinda, keni në një pyetje për Salihin? Për të çështjen e kombëtares? Jo, ishte një përfaqësim idejë, gjithsesi, për gjithë shka, besoj. Jo, ma, do ishë edhe vetë. Për një sulmues është shumë i rëndësishëm të merret vesh me mesfushorët. Kë do të zgjidhet ti nga ata që ti kuptohesh me sy mbyllur? Ma thuaj një emër. Në gjithë historinë tënde. Do të them Skela dhe Devi Mugo. Ke kaluar një jetë në dhomat e zhveshjes si lojtar. Kush ka qenë një trajner që e ngrinte më shumë zërin në pushimin e ndeshjes? Si lojtar dhe si stafë? Përfshi edhe Silvinjon. Një emër du, aj që bërtiste më shumë. Debjazi. Në karirën tuaj keni shënuar gola spektakular dhe të shmëndur, më zhjithë të ndin preferuar. Ka përshypen aj që jemi të gjithë dakord? Po, i rritë asaj. Në ndeshën Skënderbeu Partizani. Supozojmë se je trajner dhe ndeshja juaj shkon me penalti. Më rëndit nga i parit e kipesti këta lojtar që do të godasin. Skela, Salihi, Bushit, Cikaleshi dhe Broja. I pari, ku shënon? I pari, Skela. I dyti? I dyti, Sali. I treti? I fundit, Bushi. I treti, Broja. I katërti? Cigaleshi. Pse në të fundit, Bushin? Bra. Ta shi? Ke fojnë me tajen, para se të fije. A i të trener. Që futbolit bëhet i bukur e të ketë kuptim, duhet të gjy Bushit fundit, sepse... Rejtarit një sigur gjuani fundit. E drove. Një sulmues. Ka më shumë emocion. Një sulmues ka gjithë një mbrojtës që ja kanë zirë jetën. Kusht ta kanë zirë jetën ty? Nuk e di, them një emër, nështëta Neville Dede. Po ti kujtja kanë zirë jetën? Nështëta Neville Dedes. Dhe fundit, që unë e bësh në gjdo emision. Tare apo Bushi? Bushi gjithmonë. Rëgohome. Ishte ndryshe, sepse kemi një stil.
Mirë, do pak. Në, në zema, dua, Saliu. Dua ta mbyll këtë pjesë, por përpara kësaj, Genti, shihni pak se me çfarë e kanë krahasuar, me çfarë? Me kë e kanë krahasuar portierin e Portugalisë? Kështu është bërë kjo meme në rrjetet sociale. Nuk ka shlet i ka pritur portierin e Portugalisë sa jo, që s'është aq kollaj ato që kanë bërë të memen. Sa i djali ka bërë, ai u kthyen hero, domthonë ai shpëtoi ekipin. Edhe unë mendoj që ajo një moment sekondësh pra, o do hidhesh majtës, o do hidhesh djali, por ai siç duket ose i ka studiu shumë mirë lojtarët sepse gjetja e kraut aty ishte ishte habitshme domthonë, ishte unë i pyes të gjithë njerëzit që kanë pas punë me Gentin, e keni parë ndonjëherë kaq teknik? So, unë edhe një gjë fani që ja bëj pyetjen, ma kaloj seriozisht. Ju për teknike po flisni. Nuk kam pasur asnjëherë dyshimin që do ishte kështu Genti këtu. Pse? Ajo, s'kam pasur, është shumë serioz Genti në punën e vet. Unë është shumë serioz, mos e shih. Mos kur bën humor atje, ku ka emisionin apo ku ka bërë emisionin e humorit. Kështu në përpunë të tjera është shumë serioz. Edhe jashtë edhe në kafe. E di unë shumë. O çfarë frikë ke? Sa quhet humori Genti? Jo, nuk është ajo, po të gjithë keq kuptohen me mua. Jo, nuk. Se? Të gjithë më marrin a priori, po nuk është e vërtetë. Orinda që më njeh për shumë vitesh e di shumë mirë. Ja, unë që s'njeh më. Orinda për shkakun nuk do më bënte kurrë një intervistë humori sepse e di që unë s'do ta bëja. Po do kemi kohë të punojmë prapë Marina mos. Bëj shaka. Do ta bëj se kemi plot. Bëj shaka. Kemi plot, kemi plot. Bëj shaka. Puntata pandeshi, kështu që ta bëj. Mirë, do shkojmë një herë në reklamë, rikthehemi pas pak. Rikthehemi te kampionët përbijuar me kronikën e radhës. Suksesi i turqëve ditën e djeshme ka surprizuar shumë kënd. Ndjekim kronikën e përgatitur. Bushi, një njohës i mirë i futbollit turk, a ishte dëshira e madhe e tyre një nga elementët kyç të këtij suksesi? Më kryesorja, entuziast. Më thënë, ata janë shumë entuziast. Nuk është se kanë shumë cilësia se lojtarë shumë dhejnë për bërin e tyre, po janë shumë entuziast, na ngjajnë shumë ne. Ngjajnë shumë e turqit ne ndaj aspektin e dashurisë për futbollin, e pjesëmarrjes në stadium, domethënë bëhen të frikshëm kur i kap ai entuziazmi i tyre. Por Turqia ka filluar investimet në futboll nga viti 99, investime domethënë stratosferike. Unë në vitin 99 kam qenë në Turqi deri në 2007-ën, edhe atje ka fusha futbolli shumë ka komplekse jashtëzakonisht të mëdha dhe për çudi nuk është se kanë arritur atë majën, le të themi, sepse nga një popullsi 80 milion banor, unë prisja ata të vinin më shpejt në nivele të larta, sepse kanë çdo gjë ata, kanë lekun, kanë kushtet, kanë çdo gjë, kanë publikun. Po unë mendoj që nuk kanë qenë të mirë në menaxhim sidomos tek trajnerët, por tani kanë filluar që të investojnë edhe tek trajnerët, sidomos klubet dhe ke moshat e akademitë. Edhe po vinë dal nga dal, edhe me Montelën, dhe më thënë, e thashtë dhe dje një mix, dje po të shifshin loj mix italian me mix turk, italian them sepse u mbronin shumë mirë mbrapa dhe ikshin shumë hygjym për para, si që thënë turqit. Dhe pastaj ajo cilësia e ati të jildëzi që tha peshve që njëri, a i dha tre korne muke shtylle parë, sa ata i kanë punu në stërviti ato, dy heri bëri gol a i, edhe një herë në zorë jashtë si për shtyllës, mund shënon dhe tre herë, pra cilësish, ka cilësi, pra, po përzihet tani entuziazmi, hyjymi, cilësia, po bëjnë gjitha bashkë publiku dhe janë të frikshëm edhe me Hollandën. Kaçi, së po qeshe? Me hyjymi. Me hyjymi. Dëgjon, e ke vëmendjen mirë. Më vjen mirë që dëgjon edhe hyjymin dhe Salin edhe. Salin, un jam që para atë çka pam. Natyrisht Austria kishte edhe pritshmëri më shumë, edhe zhvilloi volum më të madh. Por, si që themi gjithmonë, tani e diskutua edhe me Salin, pak episodet bëjnë në njerë diferencen. Po të qikosh golin e parë të turqive, ishte i njëti rast që patën Austriakët pas, ku di unë, 4-5-7 minuta. 3 minuta, pas 3 minuta. Pas 3 minuta, gjithur me shtyllën. A ju bë gol, kësë u bë, pas taj u bë dhe një gol tjetër i dytë dhe e shumë vështirë që një ekip si Austria të mund, pavarësisht se pati rastin e fundit, portieri besoj se bëri diferencën përveç Demiralit, sepse bëri një pritje të jashtëzakonshme në sekondën e fundit. Megjithatë, edhe unë them që yxhimi, po themi, entuziazmi dhe mungesa e kyçit të ekipit, siç është Çanakkale, i cili do të luajë patjetër në ndeshjen tjetër,
e bën shumë të rrezikshëm baklavan turke, karshi holland. Beço, Demiral, është e çuditshme, nuk do të ishte fare titular, por ndodhi çfarë ndodhi dhe ai tashmë u shndrua në hero. Nuk diskutoj. Vetëm çështje fati? Jo, jo, absolutisht. Demiral ka luajtur, është lojtar që ka luajtur në Juventus dhe për një zgjedhje të personale, financiare, u transferua ku transferua. Nuk ka lidhje fare, ishte një lojtar jashtëzakonshëm. Po të shohim golin se si ka shënuar dhe ka dy kundërshtar për ti dhe austriakët nuk është se janë lojtar që janë me shtatëlartësi të shkurtër. Ata janë shtatëlart dhe ai ka kërcyer pothuajse dy kokë mbi të tjerët. Pra, është një cilësi jashtëzakonshme. Plus për më tepër fakti që këto goditje standarde kanë punuar me e garantuar në sezon se nuk është rasti që dy ose tre sezonat e Bushit të shkojnë në atë pjesë. Demiral bëri ndeshje shumë të mirë, u bë heroi ndeshjes, nga ana mbrojtëse pati disa probleme, shkak të kaçi që portieri shtojnë sekondën e fundit. Por një un më habit pak fakti sepse një popull si Turqia, një vend si Turqia me diku ke 85 milion banor, në mos gaboj, ka vështirësi të krijojë një ekip kombëtar fitues. Është vërtet këta Bushi që kanë investuar, por kampionati turk është kampionat që i ka tuaj të palimituar. Ka probleme shumë me talentet e reja që gjejnë vendet në ekipet e para. Akademit nuk i kanë nivele shumë të mira, akoma furnizohen me lojtarë paka shumë si e kombëtare Shqipërisë si furnizohet me lojtarë që janë rritur dhe janë stërvitur dhe janë formuar në vendet e tjera të Europës. Por Turqia ka pasur shumë probleme në eliminatorë. Montella e ka marrë ndeshjen, e ka marr ekipin kombëtar në një moment shumë të vështirë para ndeshjes me Kroacinë dhe fitoi 1-0 në Kroaci. Pra ka qenë Stefan Kunz, trajneri i Gjermanisë, ish lojtari i kombëtarës gjermane që ka qenë trajneri i Turqisë, mbasi humbën me Japoninë në një ndeshje miqësore e hoqën, ka qenë në shumë vështirësi. Ndeshja me Kroacinë duhet ta fitonin e fituan. Kanë bërë ndeshje miqësore me Austrinë në mars, janë mundur 6-1 Turqia. Pra Montella i ka futur një frym tjetër ekipit, ka futur atë që tha Kaçi, e tha dije, organizim italian, organizim me linja të caktuara për të bërë ball kundërshtarit. Dhe nuk është rastësi që dhe kundra Austrisë, pavarësisht nuk kishin raste, pasi kishin raste shumë dhe lojtar jo shumë spikatur, e përballuan deri në fund. Pra është me merit, ka një lloj dore brenda, por unë e shoh që Turqia si ashtu sikur se Shqipëria duhet të investojë shumë në futbollin e të rinjve dhe të jap mundësi të luajnë ekipet e para. Peço, për atë që sapo the për të huajt në Turqi, pse është bërë me 14, ka qenë me 5 në kohën kemi luajtur ne dhe mbas kohës tonë. Është bërë me 14 për arsye sepse turqit nga natyra janë pak rehat. Do të thonë merrnin shumë lekë, do të thonë mbi 1 milion euro një lojtar mesatar, ke ekipet mesatare dhe organizuesit e vendosin 14 huaj që këta për të shtuar konkurrencën që turqit zgjoheshin pak. Dhe kjo është arsyeja pse e kanë bërë me 14 huaj. Kontraproduktive komplet. Po, shumë me mendimin, mentalitetin e tyre. Montella, një trajner që ka ndikuar shumë te kjo skuadër dhe duket sikur është më i mirë me përfaqësueset sesa te klubet. Montella i ka dhënë një dorë të jashtëzakonshme kësaj zhymit që thot Bushi se unë para Europianit kisha mundësinë me pa nga që do shifshim Italinë, me pa ndeshjen miqësore që ato luajtën në Bologna me Italinë. Po. Edhe ka bë një paraqitje të jashtëzakonshme, një interpretim taktik të jashtëzakonshëm. Gjithë ekipi kanë luajtur shumë mirë për 90 minuta, mund ta fitoshin atë ditë ndeshjen, edhe duket dora ti në çdo ndeshje, jo tash në këtë ndeshje, duket dora ti ekipi ka pas rritje, pavarësisht se edhe unë jam atë që thot peshë që ndryshojnë situatat, episodet vendosin në mars, luajtën humbën 6-1 në Vjenë, mund marrote 10-1 ndeshja atë ditë, edhe tash ndryshojnë episodet. Dora trajnerit në këtë lloj ekipit që e kanë një energji, kanë talentin, bashkohet edhe dora një ekspertit, një që edhe është e rëndësishme që edhe ekipi e ka marrë këtë idenë e trajnerit. Dhe po ecin, po bëjnë mirë. Kaçi, Montella, tek Milani dhe Sevilla sikur s'ka pasur një ecuri të mirë. E mban mend disa? Nuk ka arritur do të bëj atë që ka bërë si lojtar. Lojtar ka qenë i jashtëzakonshëm. Kohën kur luante tek Roma me Totin kanë qenë një dyshë fantastike. Dhe pastaj kur bëri sidomos te Milani, nuk arriti dot ta çote filozofinë vet. Më mirë ka qenë ke Sampdoria apo jo?
Urdo? Më mirë ka qenë nga Sampdoria, besoj. Prandaj shkoi te Milani. Por tek Roma fitoi kampionatin, jo si lojtar, si lojtar. Si lojtar ka qenë e mbaj mend që ka qenë një teknikë jashtëzakonshëm dhe në gestin që bënte kur shënonte golin, aty i erdhi emri i aeroplanit se bënte gjithmonë këtë gestin që si aeroplan kur shënonte gol. E kam në kujtesën time emocionale, por si se me kombëtarën nuk shkoi dot mirë. Peço, kan a janë? Kush, më fal? Kan a janë? Një mbrojtës që u vendos në mes fush. Më shpjego pak sa dikoj ky fakt. Po, sigurisht e Peços Kamavinga. Po. Kamajali. Ti shqiptoj sakt. Po si thua mirë, dikush do t'i thua. Po është shpik. Ai ka çorrën në frymë. Po e di dikush është. Është shpikër, jo, është pikërisht kjo tan përpara. Të që është. Ai është qeros. Po. Është pikërisht Marina që kjo që tham që për të po shpjegoj pak lëvizjen e tij. Lëvizja është për të ndihmuar, për të ndihmuar repartet, për të qenë sa më kompakt, për të qenë pikërisht nga ajo tradita italiane për të qenë sa më kompakt. O Bushi, po shpërqendron studion, pse po qesh? Jo, më fal, më fal. Ai është Kamavinga. Jo, po. Ai është Kamavinga. Edhe ti, Kai Hayhan. Se shpërqendron kundërshtarët. Si ta kuptoj Kai Hayhan? Turqia nuk është Franca, që po thotë Kamavinga. Unë i thash me kaçurela, ai tha po, pastaj unë kujtova që sinqeroz, ai tha prap po. Jo, e thash ti kujdes nga Bushi. Ti kush është si lojtar? Jo, Peço, dhe unë do ka boja, s'ka problem. Kompensoj çanon rëblum. Gjithë lëvizja taktike në mes fush. Po pra e bëri me tipare më mbrojt, disa nga qitë me qëna në Roglu, normal. Taljani! Më vjen mirë që deri në fund të dy, aji që luan të Reali, doli nga rreth minutës 80, por Yldiz shkoj deri minutës 90. Do më thënë, Montella ka besim të 19 vjeqarët. Taljani, si është e përballjen me Hollandën? Shkës pare, Turqia eliminoi ekipin që gjithë mediat më të rëndësishme, BBC-në pak të ndëgjova unë, pretendonin apo e prisnin që tishtë surpriza e këtë kampionatit, tishtë Austria. Dhe po të shofësh në ndeshjet në grupe, ishte një ekip kompakta dhe jeshtë zakonshëm. Fakti që i kaloi, duke ju i munguar edhe lojtari mi rëndësishëm, që është qala në grupe, po diskutim që bënd të vështirë. Me sa e pash ndeshjen e Hollandës në ndeshjen e fundit, nuk është të mu duk në i loj e mirë, bësot trenjerin, dhe të zovaj që të është dhe që këte ekip pres, këte loj e pres, kam kërkuar gjithkon që ekipit arri në këto nivele dhe do të te kalojmë dhe do fitojmë par problem në ndeshjen me Turqin. Pa diskutim që Hollanda është ekip me tradit, është ekip i rëndësishëm dhe... Historik. Besoj historik. Besoj që emocionet që do të kenë, po ashtu ekipi i Turqis, që jo e ka arrit, po e ka te kalu pritshmëri në raport edhe me atë që prej të publiku, po edhe vetë ata, besoj që mund të bëjnë që të kenë më shumë emocionet, po që t'ja për shparashikime në këto... Ndeshje është njësoj si të gjithë dhe thonë për logik do fitoj Hollanda, po futbolin nuk ka logik. Se vetëm për Turqinë se kishe menduar askush në përbaljen ma Austrinë. Por nuk e kishte menduar, nuk është se kishte këtë diferencë që ka me Hollandën, të kuptohet. Pra diferencën në cilësi, në tradit, në stil loje, nuk ka të krasuar me Austrinë. Kështu që në këtë sens, logika është që shumë edhe këtu tifozët mund të duan që të kaloj, mund të ketë shumë tifozët që duan të kaloj Turqia, edhe mund të ndodhë, se nuk është e vendos unë, po më duket si kur... Ne më duket si kur të gjithë të kaloj Turqia. Hollanda është kështu. Po më thoi edhe për tifozërin. Po, tifozëria është e lartë, sepse ka shumë Turqi jetojnë në Gjermani, miliona, dhe besoj u kjo u evidentua edhe në ndeshjen e djeshme, dhe pa diskutim që ka qenë për të gjithë emocionale, por mund mendoj që të paktën është një nga ndeshjet, paktën e pjesën e dyte kam ndjekur nga të gjitha ndeshjet e tjera, dhe mendoj që ka qenë një ndeshje e bukur. Besoj të paktën nga të gjitha ato që kam parë, paktën për mendimin tim. Dhe sigurisht rastet e humbura të Austrisë ishin... Jo... E vërtet. Ishin të dhimshme, le temi, sidomos e fundit. Salih, pa pikë referimi në sulm Turqia. Kjo është pa pikë referimi për ne, po ato e dinë se kush është lojtari që duhet me shku me sulmu edhe me marru aksionet edhe gjitha zënët. Kjo është bërë atë është diska normale për ekipet
Dhe sot me luajnë edhe klubet edhe ekipet kombëtare me një nën të fshehur që e shpiku Barcelona, e shpiku Guardiola me Messin. Edhe ka pak rëndësi tash, nëse ekipi i përçafon ato ide të trajnerit është shumë e rëndësishme. Çdo trajner në idenë si e mendon futbolin nuk është i gabum, është e rëndësishme që di me ja shpjegu ekipit edhe ato me marr atë ide. Po mendon se do të luaj njësoj edhe me Hollandën? Ndërkohë dua të shoh edhe skemën pas, të lutem. Besoj se ajo do jetë prap Turqia, e njëjta ekip. Njëtën grind, pastaj normal do përputhet me në karakteristik të Hollandës ku janë pikat e forta të tyret, por dëshojmë pak e shumë të njëtin ekip. Shojmë pak për plasjet, Peqo, Bushi. Ti sjellim edhe njëherë në kujtesë. Po, po, krau i majtë është, mi fjallë, krau i Spanjës, Gjermanis, Portugalis, Francës, shumë i fort. Gjitha e ndeshje finale, ekipi do dalin nga kjo kraka për të në... Me shortin besoj që Anglia ka avantazh për të ngjallur, a? E ka Zvicra, është Zvicra më mirë, më qëllë nga krau tjetë. Harova, pyta një Zvicerian ndjes, Bushin besoj që Anglia... Besoj ku... Do të takës turti tani nga të shkojë. Po përse, po të shumë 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 shumë. Urdëro? Sa i që është Zvicerian e më, po Bushin se bot. Qifë anglis, ndeshëm e qifë në të qisë. Po, po. Se bot Bushin anglis. Unë turti ti shoft fort. Me Kajhanin, me Sfush... Do përshë edhe një pas. Pas këtë një, ja. Pas këtë një, ja. Mirë. Qojnë disa pamit të tjera agenti. Pa tjetër, Marina. Do t'i kalim e seriositetin në maksimë. Më falë, nuk e kuptoj pëse më kërkoni leje kërë keni fut në program. Oke, mund që gojnë pamit të tjera. Pritë, edhe për mua janë surprizë. Se ka t'i shka, nësë ti më thua muam, atë janë e prerë, unë nuk i japë. Qo pak qëfar ka, qëfar pamit? A, dje, shini pak, par dje i bje, qëfar kanë bërë, tifozët austriak, për para hotelit të turqve, kanë vendosur fishek zjarë për t'ja prishur gjumin. Por nuk i doli asgjë. Më falë, ke lagja ime, gjdo natë, në 2 vjetë ka një ditë lindje kështu kështu, nuk është se kanë bërë... Edhe të ke imja. Në gjdo të sepë tiranës, në orën 12.00, dikush feston ditë lindje kështu që nuk është se kanë bërë në gjohë austriakët. Tifozët e ekipe zëmos të klubeve turke, kur luajnë me një ekip të uaj, shkojnë para hotelit dhe gjithë natën u bjenë daullëve ose bëjnë... Ko ta pysi Krisën se mësë është turku që i ka përme me ato fëshicarë. Pyte Krisën. Ma konfirmoni sëpse i di se sa turqit të papes janë edhe me ndonë se janë ata. Jo, më thonë që është dhe kundërt, a më thonë që është dhe kundërt. Se di. Shiko, ju më thoni për turqit, po në kronik... Pas ka të drejt. Që nga turqit për austriak, i një mirë të shtë... Unë bërë një krize, por nështë shumë e qartë, kërë thëmë. Marina, të thëmë të drejtën, më habite ma të që austriakët kanë bërë dhe... Ma ka thëmë krize, thëmë drejtën, më habite, po. Jo, ma tha krize, këta. Unë ishe të pritë që kanë bërë kërëqit. Marina, kishte i vëmënqëm dhe përgjit e pyvicit të kamarë. Marina, e di gjo që a thëmë, kur kanë bërë këta austriakët, po pritë që kanë bërë kërëqit. Rëgja, mësak, quna mos më vinin në loju, lutëm. Më falë, mundi... Ja, qëfar kanë për turqit, shiet. Shiet turqit të ne. Qa është kjo, më? U, kanë daluar trenin, shiet pak. Kanë daluar trenin? Kanë daluar trenin, po. Që të shohin deshjen. Ka kaluar trenin, apo kanë daluar trenin? E kanë daluar. E kanë daluar trenin. E sën urë shpejtësit trenin, që të koj... Ska që në stacionë? Ska që në stacionë? Asë gjësë ma bitë, dhe Shqipërin do të shumë shpeqë. Kudo që ta ke shpinë, ja fillon shkelësh atë lejmën dhe ndalon trenin, dhe Shqipërin. A jemi gati për kujtësin, kemi më video apo jo? Dua të komplimentoj regjin për ato batutën për holandezët, me tulipan në dorë dhe me fik në gojë ishte. Janë të i pa gjithë edhe holandezët dhe austriakët si turqit, gjithë. Jemi gati për kujtësin, dajmi në dy skuadra, kushe di përgjigjin një pari, duhet të bërtas më shumë që ta të gjoj unë. Jemi dy skuadra në, ata janë kundra në. A, me ato, Bushi, di përgjigjin. Bushin. A jatë kam shpëtuar dyerë me turqë. Edhe ka pijë. Ku më shpëtove, t'i shpëta këshim kaluar kështu. Po, jemë zë dakore, jemë ashtu nëse t'njështë duhet majhë në nësionë. Se më qaj oqën të njëtetin turqëve.
Bushi te dyra në qafë, Bushi nuk di për, Bushi di pyetjet. Pyetjet i ka marrë vesh. Vazhdojmë. Sigla e kuicit. Si ishte kuici? Belgjika. Himni, i cilit shtet është ky? Belgjika. Po i Belgjikës më fal. Një fanelën. Jo, është vërtet. O, Peto, e njefti, po thuaj ti fanelën, pse s'e po e tham se do ta korrigjonim këtë punën e futbollistëve. Pse e lini kështu, ju lutem? Jo, dëgjoj. Peto, dëgjoj, nuk e pa. Jo, jo, ju se e pa nga uniforma. Jo, nuk e pa sinqerisht. Po unë dëgjoj. Kur dëgjoj? E tha Bushi fal. E tha Bushi. Harron. Unë dëgjova. Me Kristo normal. Pyetja e sa ndeshje janë luajtur deri tani në këtë European? 20. Jo, si. 24? Po, jo, 24. 24. Bravo, Zaljani! Po, jo, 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 e tashon. Po, gabim. Sa, 24? 24. Nuk e gjeti asë njëri. Si quhet? Gjetëm, po e gjetë vetë. Më bëri veshë. Nuk të gjoj mirë, nuk e dija kuptoni, po bërtasë. Si quhet personazhi që luan Kastriot Çaushi tek filmi Apasionata? Nuk e them. Mos e thuaj, ka që joti. Jo, se unë shumë si mështë. Kjo është e kurth. Kjo është e kurth. Ta më gënë. Personazhi. Gënë ti të mos e dish? Artan? Jo, Baslani. E, skuadër ti mund të thush. Agroni? Kuri? Agroni? Që ka gjënë të emrat atë komë, ka qinë? Kuri ishte shoku? Arturi. Arturi. Artan Artur. Artur. Një me një. Soklos, Artan Artur. Jo, jo. Jo, jo. Arturin, ta shokë. Arturi. Jo, jo, nuk e tash. Arturi, ta pasen. Si ju më të thoni e tha dhe unë e besoj vërtit nuk të gjoj. Kjo në foto është një gazetare dhe partnerja e një trajneri qerek finalistë e Europianit. Nagelsmann. Bravo, ku ti nga e ti? Këtare bildit. Që nga zetare në bildit. Këtë që më qëtite? Kam dëndë që me ka planin këtë e fundë. Ja, ke heqat e iPadin pesës apo? Jo, nuk ishte, nuk ishte. Si jemi me rezultat? Si fillin një rritë, një dhëmë një dhëmë një dhëmë. Si pikse e pas keni natin me Petron. Aje dhe kure gjeni, o thoni pëse e gjete. Jo, për të bënë për shtyve se këto gjyra si ka gjetur kur. Kam një me ka planë. Ije, nuk quët. Lojtari që shënonte golin e fitores për kombëtare në 2018-ën. Bravo. Kush e tha? Po jo, s'mbaroj pyetja. S'mbaroj pyetja. S'mbaroj pyetja. Nuk ka. S'mbaroj pyetja. Po mirë, ju takon aty. A e pas keni trukuar edhe këtu? Ju takon. Ju takon. Po është lehtë kjo pyetja, se është pyetja finale, por kjo është lehtë ta gjejmë direkt. Po edhe unë se sola po. Jo, nuk. Po e bëj shtatën, po e bëj shtatën. Në cilin grup të Euro 2024, të katërta skuadrat e mbyllën me nga 4 pikë? Belgjika. Po si quhet grupi? D. F. E. Po, për të i sa thusë. Po, jo, Më falj. Sa ndo njëri nga ato e? As një. Nuk quhet, që shkjo punë. I mori me radha të papetin, dërës e do kisha ndalu dhe nga zhëja. Do e them edhe një pyetje tjetër. Cili mungon në këto formacion të Hollandës në këto kampionat Europian? Ajde, Van Dijk. Bravo, Jeri, fituat ju, fituat. 3-3. Jo, më flisë, Marina. Jo, si jeni 3-3, jeni 3-2. 3-3, më se gjeti këtë i bine. Ishin 3-3. Qa gjeti, po gjeti dhe ma tjetër dhe të parë, me 24 shkenduar. Shuhet, po gjeti, jeni të rezitit. Sa e. Ishin shuhet. Si nuk e parë një jume e qudiqme. Jep një nga një dënim. Marina, të them të drejten, të them të komplimentoj, se nuk e tregon në asnjë moment që e ke shumë qef grupin tjetër. Për këtë të komplimentoj. Faleminderit, Marina. Nuk e tregon fare, po fare. O, nëse ti nuk e di, nuk e... Më falj, Peqo më sjell bërek, Peqo më sjell rëqel. Se ti janë të gato bërek. Pa shdojnë emisioni, apo? Edhe bërek dhe rëqel, e? Sigurisht. Pra ti nuk i ha bërekun dhe petull atas njerë thati. I ha o me rëqel, o me gjall. E Nutella. Do jep një dënim, se kështu e kemi si tradit. A i kërin dajt, apo e kërin shpi dënimit? Si të doni ju? Thjesht siguroni që duhet ta kryejnë. Jo, po ta kryejnë këtu ka sens, po ta kryejnë. Jepë, sa ka këtë dënim, jepë. Ja, nuk ja, dënimin du të japim si grupëra. Do i jepë një diçka?
Si grup parlamentar. Jo, unë nuk flas më mirë. Po kaçi. As unë nuk flas kaçi ti jepi ti. Po si mund të jeni kaq tolerant? Po jena shokmi. Jemi shokmi që s'kan fituar. Unë vetëm që mund të them për shembull lojtarët secilit të lojtarin më të keq të kombëtarës. Okej, bravo, vazhdojmë. Lojtari më keq të kombëtarës, Bushi. Deputetët. Përgjigje e bukur, nuk pritet. Përgjigje e bukur. Ishte përgjigje e bukur. Sali, shive Sali u bë për ujtë tonë. Sali, shive Sali u bë për ujtë tonë. Ginti, të e bashkë të këtë përgjësim bë supe. Jo, vetëm dhe sa i thot kush është deputeti më i keqë për tësë. Nërë, falinderit shumë Saliani, falinderit, Orina, falinderit që ishit me ne, Amadea, falinderit Sali, kënaqësi e madhe. Ne do të qemi nesër mbrëma, natën e mirë.